Pas review-ve të Galaxy A10, A20 dhe A30, review të cilat ju i gjeni në kanalin ton Geek Room në YouTube, sot e ka radhën një review e Galaxy A30S, një smartphone të cilat ne rrëmbyem në dyqanin Telekom dhe sjellim për ju në këtë review. Galaxy A30S vjen me një ekran 6.4 inch, i cili ka një rezolucion 720x1560, i cili jo vetëm që në duket shumë i madh, kjo fale edhe dizajnit Infinity Display, por ka edhe ngjyra shumë të shëndritshme, sidomos mund ta kuptoni kur jeni duke luajtur një lojë, eksperienca është fantastike. Madje në rast se do t'ju thaj edhe një sekret të vogël, mund të shkoni edhe në opsionin e display dhe të aktivizoni Vivid Mode dhe të më falenderoni më vonë në komentet më poshtë. Ashtu si e gjithë seria e vitit 2019, edhe ky model është i pajisur me plastik në pjesën e pasme të smartphone-it, dhe ndërkohë që në pjesën e poshtme kemi të pozicionuar boxin, i cili le ta themi për hir të vërtetës nuk është shumë cilësor dhe për më tepër kur jeni duke luajtur, pozicionimi i boxit në këtë vend zakonisht bllokohet nga gishtat. Kështu që në këtë rast do të sugjeroj që të përdorni kufjet kur jeni duke luajtur. Kalimi nga një hap në një tjetër në Galaxy A30S është tepër i thjeshtë dhe efikas. Kjo sepse edhe procesori bën punën e vet. Kemi një procesor i cili është Exynos 7904 dhe kur vjen puna tek memoria e brendshme dhe tek RAM-i, ju e përfitoni në kombinime nga më të ndryshme. Mund të zgjidhni midis një RAM i cili varion nga 3 GB deri në 4 GB dhe një memorie e brendshme e cila varion nga 32 GB deri në 128 GB. Tani do të flasim pak për kamera. Siç e keni vënë re, kemi 3 kamera në pjesën e pasme. Njëra kryesore e cila është wide është prej 25 megapiksel, një tjetër e cila është ultra wide është prej 8 megapiksel dhe kamera e tretë është për efektin depth e cila është prej 5 megapiksel. Ndërkohë që në pjesën parsore kemi kamerën selfie e cila është prej 12 megapiksel. Të gjitha kamerat kanë vetin që të filmojnë video në format high definition, por kur vjen puna tek stabilization mode, A30S nuk e ofron, kështu që për stabilizimin e videove duhet të kujdeseni vetë. Të tjera veçoritë të cilat përfshihen në Galaxy A30S, kemi një fingerprint sensor i cili është i fshehur në qendër të ekranit. Kemi sistemin Android 10 i cili është ndërtuar me sistemin e Samsung One UI 2, aftësinë për të karikuar në modalitetin fast charging dhe me që flasim për baterinë, kemi një bateri prej 4000 mAh. Dhe fatmirësisht diçka që e kemi akoma në serinë A të Galaxy, një headphone jack 3.5 mm. Por duhet të pranoj që në rast se do të krahasoja Galaxy A30S me Galaxy A10 dhe A20, besoj që ky do të ishte zgjidhja më e mirë. Por cila do të qoftë zgjidhja juaj, unë duhet ju them që këtë smartphone dhe shumë smartphone të tjerë më të mirë të momentit ju i gjeni në çdo dyqan Telekom dhe gjithashtu online në telekom.com.al. Dhe gjithashtu në rast se jeni abonent Telekom dhe i planeve app, ju mund të përfitoni deri në 5500 lek ulje për çdo smartphone që ju blini në dyqanet Telekom. Për të parë listën e këtyre smartphoneve, mund t'i hidhni një sy linkut më poshtë.